Është e hënë. Zemria dhe Melisa në vend se në shkollë, po shkojnë te shoqja për të mësuar së bashku. Anesa! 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 Mirë se vini. Si jeni? Mirë te. Urderami? Erdhëm për të mësuar. Në munges të librave, përsërisin mësimet e vitit të kaluar. Ata thonë se i mungon shumë shkolla dhe shoqet dhe se nuk din se çfarë po ndodh. Mua më mungon shkolla, më mungon librat, më mungon fletorët, gjitha më mungon. A e dini ku janë mësime bashkëmoshatarët e juaj? Jo, na nuk e dim ata ku janë mësime. Por neve në mungon shkolla. Po, më bën një mujë që mbetëm në pa shkollë. Dhe... Qësh me kaloni kush, apo bën një ditë? Po ndë njëherë vite shoqja ime Anesa për të ushruar dhe e thirna ndë një shoqe tjetër për të ushruar me librat e klasës 5 që kanë kaluar. Anesa thotë se shpesh shkon e merë motrën e vogël nga shkolla një gosh e vetë kthehet në shtëpi, sepse për të nuk u sigurua paralelja shqipe për të ndjekur mësimin. Ndë njëherë prej tanës dhe i premtës shkoj e marë motrën. Dhe kur shkoj me mormotrën në atë njëjtën në shkollë që kem mësu, vje shumë keq se shkoj e marë motrën, hyj brenda, por nuk mund të mësoj. Për atë më vje shumë keq dhe jam shumë e pikëlluar. Kryetari i komunës së Gazibabës, Boris Georgievski, u premtoi rinovimin e një objekti në të cilin do të zhvillonin mësimin përkohësisht. Shkuam aty, por derën e gjetëm mbyllur dhe nuk takuam askënd aty. Ky është objekti i cili u përcaktua nga kryetari i komunës si një objekt që do të shërbej 12 nxënësve nga Idrizova që të mësojnë derisa të gjendet një zgjidhje ose të ndërtohet shkolla tjetër. Mirpo, prindërit nuk pranojnë dhe thonë se kushtet në këtë objekt janë teje të këqija. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Arber Ademi thotë se objekti është zgjidhje e përkohshme, ndërsa shkolla e re në Idrizov do të ndërtohet në afat sa më të shpejt. Objekt të ri shkollor do të ketë sa më shpejt që tjetë e mundur një ore më përpara në fshatin Idrizove dhe për nëzënsit shqiptare dhe për nëzënsit Macedonas dhe kjo ka të bëjmë një zgjidhjet përkoshme të çështjes arsimimit në gjuhën amtare të fëmijëve të fshatit Idrizove dhe besoj se kjo sfit do të të kalohet duke pas parasysh interesin e fëmijëve për të vazhduar me mësimin në gjuhën vetamtare. Është muaj i tetor, ndërsa 11 fëmijët e fshatit Idrizov ende nuk kanë nisur të shkojnë në shkollë. Qeveria ka vendosur që në Idrizov të ndërtohet shkollë e re, por ende nuk po gjende zgjidhje se ku do të ndjekin nxënësit mësimin derisa të ndërtohet shkolla.